Në një intervistë për News 24, ambasadori i Kosovës në Shqipëri Skënder Durmishi foli për marrëdhëniet mes dy vendeve dhe punën diplomatike që po zhvillon Prishtina për përparimin në arenën ndërkombëtare. Serbët në veri të Kosovës, ambasadori Durmishi i konsideron qytetarë të Kosovës dhe shprehet i bindur se kushtetuta nuk ka asnjë konflikt me ta. Nuk ka nevojë që të ketë programe të veçanta. Ka nevojë qasje pak më dinamike për shkak të disa pengesave që janë krijuar ndërkohë, siç e dini ju. Kosova nuk bën dallime, sepse dallimet e mëdha, siç e dini, janë bërë edhe me kushtetutë. Diskriminim pozitiv është rasti më shkollor se si zbatohen Kosova. Favorët për komunitetin serb janë të jashtëzakonshëm, që nga fakti që kanë një popullat është 4%, dërsa i kanë të rezervuar 10 vende në parlament. Durmishi i kërkon serbëve të Kosovës të mos pajtohen me asgjë që është në konflikt me të ardhmen e tyre. Popullata serbe e Kosovës, cilët janë qytetarë të nderuar të Republikës të Kosovës në atë pjesë, të jenë lojal pas një dilemë pa ekuivoke dhe pa orientim diku tjetër, por të përqendrohen në të ardhmen e tyre të cilën do të bëjnë në Kosovë. Durmishi shtoi se nuk ka ftohje mes kryeministrave Rama e Kurti dhe se marrëdhënia dypalëshe është përforcuar. Ai thotë se marrëdhëniet mes dy vendeve kanë lehtësuar jetët e shqiptarve në të dy anët e kufirit. Ka diku në rreth 200 marrëveshje, memorandume, protokolle të cilat rregullojnë fushat e bashkëpunimit në të gjitha aspektet.